Underwater Mish, Umbrella, Mish de Libra de Chapiano, ela fez uma duas arena, dentro por tudo essa segue de ligar de nasta e pastu. Me foi na hora de em ver o sol, no tacão, estende a sua última arena, que eu já foi na hora de mudar, de do livro que ele já se ele, está apresentando e de dar tempo em um momento festivo, arde na vida em meio. Se sabe, em livro de renda, se arde na minha família. E mi viene da ascolta per il tuo motivo di essere messibile per l'opinione di Arena. E che da ascolto libra, e che per cadere il tuo libra, e che costruire il tuo libra, e io vedo un puro messaggio di samo io ora che partivi, por e che puro promozione per te, e che vorrei non dire che io sia conosciuta si io sia vede. Si ti iste autoria autentica il tuo libra. Contributi sa i tuoi rrësim shqipe, përpërkime dhe sajtë në rrushme, do të duke të pak vite më vonë, por ne jemi shumë të mundur që në fillime të sajtë të qishme, të jemi partner në këtë iniciativ, sepse Kasil është një libër të mirë në gjithë shqipe, nuk është një ndërmarje të pjeshtë, është një investim i kohës, i kulturës, i formimit të në të përgjithshëm, e më pastaj është një dashuri për librin dhe për vetë për filmin. Por është një dashuri për lexuesin, ati të cilë ti i vejtojnë është në gjuhën të vetë më rrëshme. Dhe Engelegas të gjithë ka këto, ti pare, i ka dhe i ka në shkallën sëmërore, njësot si për një përkryese profesioniste, ashtu si dhe duhet të jetë gjdo njëri që meret me këtë përkër. Engelega, falenderit me analime dhe suksese në vazhdim. Diplomuar për letërsia angleze në Universitetin e Kolumbias,
I went to New York, because you are the university in New York, the university in college and art, the Bukura in Vermont. I am a student of Liberator, Liberator adolescent, for the Liberator side of the Liberator, I'm for Peter. Gjithë të porë, ka shkuar të libër pasi ndarje shumë të dinishme. Pra ju ka qenë një marrëdhënie për 3 vjet dhe mendon të gjithë marrëdhënie saj të zgjanse dhe për gjithmonë. Por nuk ndodhi kështu, gjithçka u përmbys dhe ajo nuk dinte më si të ekzistonte, këto ishin fjalët e saj, nuk dinte më si të ekzistonte si qenie njerëzore. Dhe fillon të shkruaj për një vajzë, Luzin, e cila po përjeton një gjithashtu një ndarje dhe mendonte se në këtë mënyrë ato do ta përjetonin, do ta përballonin të dyja së bashku. Dhe e pyetur nëse ky roman e ndihmoi pra në këtë periudhë të vështirë, ajo përgjigjet se kjo ishte vërtet, sepse ky roman e ndihmoi të eksploronte ndjenjat e saj. E ndihmoi të kuptonte atë që ajo po ndjente, atë që ajo po kalonte dhe i ndeshën 4 vjet për ta shkruar këtë libër. Njërësit tonë se libri është autobiografik, ku autore e mohon të dhe thot që a ima të quet visi autobiografik nga përkamja emocionale, sepse atë që po ndjenë të Luzi, po ndjenë dhe atë që po përjeton të Luzi, po përjeton të dhe autore. Por, Luzi nuk është Gjilsen dhe Polo dhe martënja e Luzi me Gjilbi nuk është martënja e Gjilbi. Por, ndjenja që autoria po shkruan në këtë roman, ndjenja e dëshuris, ndjenja e humbjes, ndjenja e të shpërimit, paljes, gjithë shka, pra ja, këtu janë ndjenja që autoria i ka përjetuar vetë dhe i kërkon që t'i eksplorojë më tej dhe kjo roman i jep mundësinë asaj për t'i eksplorojë këtë ndjenja. Gjatë kohës që është shkruan këtë roman, diçka që i bën shumë përshtypje është se njerëzit, kur ndanë copsa të kësaj historie me njerëzit, ata përgjigja që me zakonshme që ajo merë është që unë e disin djetë Luzi, se të donë jam djerë këshu pas sa eksperiencë apo pas sa ndarje. Pra ajo që autore e një brigjit se të polo, mëson nga kërë roman, pra është se donë se qdo njeri është i ndryshëm dhe qdo martani është të unike, njerëzit e dashuruar ose zemë këtyr, të gjithë tek njerëzit e dashuruar ose zemë këtyr, dalon gjëra që jetë këj përjetuar edhe vetë, që dashuria dhe umbja janë emocione që i bashkojnë njerëzit. Unë doja që të shkoni të amin një libër një mesaj që autore e libër Gjilsen dhe Polo ka për lexuesit shqiptar. This is Jill Santopolo, the author of The Light You Lost. And I just wanted to send this video to say hello and to say that I hope you really enjoy Lucy and Gabe and Aaron's story. And that I hope one day I get to come visit you in Armenia. So for now, happy reading. Në këtë fotografi do të shihni një hartë ku autore ka rrethuar Shqipërinë, ku bëhet fjalë për një shënim që ka bërë në faqen e saj në internet, kur thonë se ndjehet shumë e lumtur që dy librat e saj kanë qenë në Shqipëri. Dhe këtu ka paraqitur fotografi në një restoranti në New York, në restoranti shqiptar, ku ka bajtur për të festuar votimin e dy librave të saj në gjuhën shqipe. Pana i Lisi dërruga autores e librit, Kopertinën, dhe ajo e përqeu shumë atë, dhe me një herë shkruajti në Facebook dhe në Instagram, në faqen e saj në Instagram, dhe thonë që më përqeu shumë pasioni që shprejt në këtë imazh. Është një vepër e mrekullueshme e artit modern, nuk mund të besoj që kjo është në Kopertinën e librit të ju. Komplimente dhe shkipë të njëse për Kopertinën e librit të ka autore. Doja të bëja dy fjalë për romanin, ai ka një arsye pse ky roman është bestseller i New York Times, është zgjedhje e Reese, e aktores të famshme Reese Witherspoon për grupin e saj dhe do të përshtatet për skenar filmi sepse është jashtëzakonshëm. Dhe kuqia e tij qëndron në thjeshtësinë e tij, pra është një histori që mund të ishte kujdo. Është një
është një histori pra që duket shumë reale, të duket si ku po lexon për jetën e një shoqe të ngushtë. Dhe gjithçka që libri zbulon është e thellë, është e veçantë dhe teksa jetë duke lexuar vërtetimisht u kujtohet një shprehje John Lennon, jeta është gjithçka që të ndodh, teksa je i zënë duke bërë plane të tjera. Dy personazhet kryesor, Lucy dhe Gabe, takohen në Universitetin e Kolumbias në 1970-2001, në ditën që do ndryshonte jetën e tyre përgjithmonë. Sulme e 1970-orit u nxitën atyre dëshirën për ta bërë botën më të mirë dhe të dy marrin një vendim të rëndësishëm, pra që të bëjnë diçka, marrin vendim së bashku që të bëjnë diçka të rëndësishme në jetën e tyre, pra u lënë gjurmë. Dhe këto personazhet kryesor pra janë Lucy dhe Gabe. Lucy është një vajzë shumë inteligjente, e bukur, e sonja në punën e saj, edhe Gabe, ajo merret është producente me programeve televizive për fëmijë, ndërkohë dhe Gabe është një djalë shumë i zgjuar, shumë të rregjës, ai ka veçantë e tij është se e dallon bukurën në aspektet më të zakonshme të jetës. Ai ka dëshirat e tij, ambicien e tij për ta bërë botën një vend më të mirë dhe ai largohet në New York, ku shkon në vendet e ku shkon si fotoreporter në Lindjen e Mesme dhe kështu ai rrezikon pra jetën e tij, marrëdhënien me Lucy për të për karrierën e tij, duke treguar kështu vendosmëri por edhe një lloj egoizmi. Kur ai largohet, ata ndahen, më pas kusi një dikë tjetër, Derenin, edhe ai është një djalë shumë dujar, shumë serioz, shumë i zgjuar, ai e ndihmon fillimisht e ndihmon Lucy në kaloj atë që shkaktoi Gabe, por më pas ai tregon pra se Lucy është në gjendje të dashurojë sërish. Nga intervjisa që kam lexuar, më ka thënë shumë përshtypje që pjesa më e preferuar e librit për lexuesin është ndryshimi midis Gabe-it dhe Derenit, është krahasimi që Lucy i bën atyre. Pra, lexuesit përliqen shumë nga krahasimi që Gilson dhe Polo i bën dy tipave të djemve që ne takojmë në jetën tonë, djalit të qëndrueshëm dhe ëndrymtarit. Dhe sepse secila nga lexuesit ndihet sikur ka një Gabe ose një Dere në jetën e saj, secila ndihet sikur ka, domethënë, ndihet nga njerëz të Lucy. Pra, personazhet e Gilson dhe Polos janë të besueshëm dhe origjinal. Edhe stili i saj është shumë i veçantë. Lexuesit rriqen nga djeshmëria e stilit të saj, nga dialogjet interesante, nga përshkrimet shumë bukura, nga dialogjet realiste, do të thoja. Stili rrëfimi në vetën e parë e ndihmon lexuesin për të kuptuar lidhjen midis të tashmes, midis të shkuarës së Lucy-t dhe të tashmes. Dhe ndonë se lexuesi i shih ngjarjet në rend kronologjik, të ngjarjet e shkuara, kërcimet ndërmjet së tashmës dhe të shkuarës e bën stilin e tregtares më emocionues dhe më efektiv. Dhe kjo domethënë tregon duke treguar gjithashtu që Lucy është ende e prekur nga eksperiencat e saj. Lucy është tregtare e historisë, ajo domethënë personazhe dhe ngjarjet lexuesit shohin nga kundërshtrimi i Lucy. Pra personalitetet dhe eksperiencat e këtyre personazheve janë të ngjyrosura me perceptimin e Lucy-t për ta. Përsa i përket strukturës, romani ka shumë kapituj, ka 80 kapituj, një numër madh për numrin e pagjeve që ai ka, por kjo tregon që pjesa më e madhe e tyre janë të shkurtër dhe kjo i ndihmon lexuesit të ndihen sikur po e lexojnë më shpejt fabulën e romanit. Ndërkohë, ajo ka dhe në roman ka dhe kapituj të gjatë, të cilët janë të pak, por ata flasin për ngjarje të rëndësishme dhe më serioze dhe lexuesit kanë më shumë kohë për të dëgjuar detajet që jetën në këto kapitull. Edhe gjua është për të përmendur sepse Jill Sandoval ja ka dalë mbam të sjellë një gjuhë bashkëkohore dhe të bukur, një gjuhë lirike dhe të drejtë për drejtë aty ku është e nevojshme. Lucy është një vajzë inteligjente, një vajzë që do të që ka ëndrat e saj, ambicet e saj për jetën dhe karrierën dhe këtë e demonstron me gjuhën që ai përdor. Ajo shumë kur përmend fjalën se emocionuar apo fjalë tjera tregon se sa e rëndësishme është puna për të, tregon se sa shumë ajo do ta marrë seriozisht.
ajo përdor shprehje në frëngjisht, ajo përdor ka një unitë gjëra në mitologjinë greke, dhe gjitha këto tregojnë që ajo i tregon lexuesit se është një vajzë vetëm e bukur dhe e këndshme, por dhe inteligjente dhe që do të interesuar të mësoj gjëra të tjera. Edhe kjo përsa i përket gjuhës, ajo gjithashtu për shembull i referohet një terminologji për hapësirën, ndërkohë që flet për marrëdhënien e saj me Gelbin, me fjalë të tilla si orbi, ty e tjera, tregojnë sa e fuqishme është dashuria e tjera. Tjetër gjë, mund përmendja simbolikën që autori e përdor dhe e ndihmon shumë lexuesin për kuptuar personazhet dhe nëpërmjet simbolëve të ndryshme ai kupton se si shpjegohen këto personazhe. Për shembull, puna e Lucit përfaqëson pavarësinë e saj, ambicien, sepse jetë mundësi vlerësohet për arritjet e saj. Aparati fotografik i Gelbit është mjeti që ai ka, simbolizon mjeti që ka për të realizuar ëndrrën e tij për ta bërë botën një vend më të mirë. Trita simbolizon shpresën dhe gjithashtu përfaqëson Lucin dhe dashurinë e Gelbit për Lucin. Dhe Manhata një përshëmund simbolizon marrëdhënien e Lucit dhe Gelbit, sepse ato takohen aty, dashurohen, aty jetojnë së bashku dhe më pas aty edhe ndahen. Tema kryesore këtu nuk është dashuria, por janë sjelljet dhe prioritetet, janë pyetjet e mëdha që japin formë jetës sonë. Kur qëndrim në një pikë që duhet, na duhet të sakrifikojmë diçka që luam shumë për diçka që është që dëshirojmë po kaq fort, çfarë bëjmë? Presim, bëjmë kompromise, pyesim veten çfarë duhet bëjmë ndryshe. Pra, dhe gjitha këto determinatorë shikojnë, gjitha këto pyetje domethënë tregojnë nuk janë të lidhura vetëm me ndjenjat romantike, por janë të lidhura me kanë të bëjnë domethënë me marrëdhëniet njerëzore, me planet të ardhmen. Pra, ky është ky libër është lart të qëndrimit thjesht një histori dashurie. Me gjitha të dashuria është një temë që vizatron në roman, këtu eksplorohen lloje të ndryshme dashurish, por kësi roman kërësori është dashuria me disi Lucit dhe Gelbit, një dashuri që i reziston në kohës, hapsirës gjeografike dhe që nuk ndikohet me rrethana të vëmendshme të ndryshme. Edhe dashuria e një tjetër dashuria rëndësishme në roman është dashuria në familje, sidomos dashuria për nënën, sepse si Gelbi dhe Lucy kanë një marrëdhënie shumë të veçantë me nënën të tyre. Një temë tjetër që do toja është tema është falja, sepse edhe vetë marrëdhënia e Gelbi dhe Lucy është ndërtuar mbi faljen. Lucy largohet, i thyen zemrën, Gelbi largohet, i thyen zemrën Lucy, por ai një thejnë sërish dhe ajo, me gjithë se ndër shumë kohë për të kaluar atë që shkaktoi, ajo e falë dhe kuritatojnë dhe e në të të mundurën për të ndihmuar. Edhe dërëni e falë Lucy në vërtet, por nga që lexuesi që kishojnë emocionet e dërëni nga të mbështrimi Lucy, ato nuk arrin të kuptojnë pse falë dërëni në vërtet Lucy, në bën nga dashuria për Lucy dhe për të përcuar marrëdhënien e tyre, apo e bën për të mos e shtyrë në krahët e Gelbit. Një tjetër temë është familja, dhe kjo është një temë rëndësishme, sepse për shembull lexuesit njihen me tani, me mësojnë që janë i Gelbit ka qenë i dhunshëm dhe ai shikon gjatë jetës së tij nënën që lëndohet, që lëndohet nga veprimet e dhunshme të tatit, dhe kjo jetë në familjen e Gelbit ka ndikuar në personalitetin dhe ambicjet e tij. Nërsa Lucy nga nga tjerë ka pasur një marrëdhënie pozitive me familje, një fëmijëri të gëzueshme, një familje të qëndrueshme që i ka dhuruar dashurinë dhe që ka ndikuar në jetën e saj, apo në familjen e saj, dhe për këtë familje është shumë e rëndësishme. Tema tjetër është tema e humbjes apo shpresa, tema të rëndësishme dhe këto që eksplorohen në forma të ndryshme, marrin forma të ndryshme gjatë romanit. Arsyeja që zgjidha këtë libër për ta përkthyer është sepse më bën shumë përshtypje vlerësimet shumë nga për këtë libër. Dhe disa nga këto vlerësime kam paraqitur në një book trailer, që në një trailer që kam përgatitur për këtë libër. Dhe të dëshiroja që ta shikoni. Night becomes the dawn to prove that love goes on. It's written in the stars and in my heart of hearts. With you is where I still belong. Through
every page we turn, each lesson that we learn will finally set us free or bring us to our knees. But love is right and never wrong. When all we can say, we gave it all. We gave it all for love. Each step of the way, we gave our soul. We gave it all for love. We gave it all for love. A lifetime goes by so fast for the secrets that remain. Soon the future becomes the past. When I hold you again, gonna hold you forever. In silent prayers I pray, my words could never say. To reach you through the dark, reach deep into your heart. Promise we will find a way. Night becomes the dawn to prove that love goes on.